Pia Fort sot e okupon edhe Gjilanin. Një nga gjërat kryesore që ne do ta bëjmë është një referendum që përfundimisht të vendoset se a do të quhet Gjilan apo Gjilan ky qytet, sepse kemi vërejt që është një problem që gjithë qytetarët këto e kanë dhe kërkon një zgjidhje sa më të shpejtë. Kthesa autostrada që ne kemi premtuar që shkon Prishtinë-Shkup do të kalojë edhe nga Gjilani. Mirë, po nuk është e vetmja. Edhe ajo që do të shkojë nga Prishtina për në Rozhoj do t'i bie edhe një herë nga Gjilani në mënyrë që të bëhet një udhkryq i dy autostradave ashtu edhe siç e meriton. Do të kujdesemi që të gjitha automjetet të cilat vijnë nga vendet e huaja dhe nga diaspora fillimisht të ndalen në Gjilan për servisim dhe kështu të bëhet një vend industrial për cilit të gjithë do të përfitonin, por në anën tjetër edhe do të bëhet një vend ku mund të tregohen të gjitha llojet e veturave, qoftë luksoze, qoftë ato klasike. Ne jemi të sigurt që do t'i kontribuojmë edhe dritës së Gjilanit që të përforcohet sa më shumë dhe të marrë pjesë edhe në Champions League dhe jemi të bindur në fitoren e saj. Përfundimisht, ne do t'a shohim edhe Gjilanit si një kryeqytet së bashku me kryeqytetet tjera të Kosovës. Faleminderit.